إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Vllazër xhamatli besimtar, shumë të ndërum dhe shumë të bekuar qofshit, me lejen e Allahut të baraka u ta'ala, duke kërku ndihmën dhe rahmetin e ti, që në këto qaste dhe në këto momente, që të falenderojmë dhe të madhërojmë Allahun Dhul Gjelal, i cili është i vetmi, i cili meritan për të adhuru dhe meritan vetëm ati në sejsde me ira, i cili është i pari pa fillim dhe është i fundit pa mbarim. Për shëndetjet dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për mbar umetin e tij deri në ditën e kataklizmes, dita e kiametit, dita e llahtarisë së madhe, dita e cila do t'i pres të gjithë njerëzit, ajo ditë që vërtet e lutë Allahun që në atë ditë të jemi në mëshirën dhe rahmetin e Allahut Dhul Gjelal. Të dashurit e mi, vëllezër besimtar, Allahu te bareke ve teala na përkujton me ajetet e tij kuranore ku thot: "Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, inna Allaha ma'as-sabirin." O ju të cilët keni besu, kërkoni ndihmën e Allahut me sabër dhe namaz, se vërtet Allahu është me sabërlit. Të dashurit e mi, Allahu Dhul Gjelal për asnjë obligim nuk ka fol ma shumë se njëherë përvec se për namaz. Për Ramazan njëherë ka thonë: o musliman, gjinani. Për haq ka thonë: o musliman, shkonin haq. Për filan obligimin: o musliman, bene këtë. Kurse për namaz, për mi se 90 herë në Kur'an i ka thirë muslimant me fal namazin. Pse? Sa Allahu Dhul Gjelal është i gjithdijshëm dhe e din se muslimant do t'jenë dëmbela në të ardhme, në fjala është në këto kora, të cilat vetëm për shkak dëmbeliz dhe për tacis nuk e falin namazin. Andaj të dashurit e mi, Allahu të barek u ta'ala, si kur dëshiran mi obo me dijen këtë kontekst dhe këtë ajet kuranur që lexova, nëse dëni ju me e meritu ndihmën time, o umeti pejgamberit tim, kërkën e ndime në Allah duke falë namaz, sepse namazi është aji cili ju bënd durimtar, sepse namaz është aji cili jo qilë tërsan shpirtin tuaj, jo zgjeron gjoksin tuaj, jo rrit dashurin dhe jo shtën mirë kuptimin tuaj. Namazi është aja vepër mekanizm i cili lidhështi me Zotin tënë. As nuk i nevoj për shkres, as për kërkes, me i qitë Zotit o Zot pranëm. As nuk i nevoj për ndërmjetësus. Ti mjafton me mora abdes dhe mi ju lidhë Allahut, ti do t'jesh drejt për drejt me Allahun të barëka u ta'la. Kurse me gjdo njeri tjetër, i cili hanë dhe pinë si ti, i cili flenë edhe zgjohet si kurse ti, i cili gëzohet dhe i dhënohet si kurse ti, nëse ka një pushtet për mbi teje, nuk mund është mu taku me të kur dush, qoftë kryetar komune, qoftë kryetar parlamenti, qoftë qeverie, qoftë minister, qoftë qka të që është që ka një pasuni matë modhe se ti, ose një pushtet matë modhe se ti, nuk mund është mu zatet me ta kur dush ti, por du të mu zatet kur dën aj, kurse me Zotin është i kundrë ta, ti me Zotin mund është me u taku ti kur dën, as nuk i nevoj me lënë termin, as nuk i nevoj me fanë une, kam këtë e kam atë, por automatikisht ti lidhësh kur ti dush me Allahun Gjelle Gjelaluhu, i cili është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Por qka është më rëndësi o vlazni, përveç se lidhësh ti me Allahun, ti kime garantua gjemot, kime garantu një forcë shumë shtytëse natën e vorrit.
Në atë natë që tonë dhe kamë në aprit, kur tonë kamë të lonë, edhe djemët, edhe familia, edhe shoqënia, edhe kolegët, kime me të vetëm, i vetëmum, e Allah u dhul gjelal kamë të asilë shpirtin, e Allah u dhul gjelal kamë të asilë dy me leqë, e namazë është ai cili kamë të botë dritë, namazë është ai cili kamë të botë dritë, matën e vorrit, o gjemati dashtën, o vëlla besimtar, po të regën një gjemat, po të regën një djetar, i Arabisë Saudite, thot filan kompania, kjo është dishka rasti, vërtet, unë e jam rënqef kërë e kom dëgju, që që një vazhdi që kanë dika namazin, jetën e varezave, që këtë dhe aja kom e naprit, një kompani të ndëruse në Arabinë Saudite, për të regullu një autostrad, edhe ju e dini autostradat nuk shkojnë ka dojnë populli, por shkojnë ka aka dhnu projektuesi, edhe vëzët e dashur, bovaki i bjenë mërzu shkolla, bovaki i bjenë mërzu gjamia, bovaki i bjenë mërzu mu largu varezat, për interesin e përgjithshëm, në këtë rast lejohet edhe gjamia mu zavencu me një vend tjetër. Atër gjemati dashtun, kjo auto uv, apo kjo auto strad, apo kjo auto ban, në Arabi Saudite i paskaro, në përmjet një qytetit të vjetër, edhe në përmjet varezave që para 30 vjetë u mbyllë vendi për me hinë, dëmonë u mush numri, u plëcu, sot e 30 vjetë njëri gjosu varës, na kena këtu vareza në dalje qytetit tënë, cilat para 30 vjetë bavakimo su varës kush njëri gjallatë, ju e dini fare mirë ku janë atë, të sheljet këtu pushtë. Edhe kështu që i ka no, autostrada që të pari, jo këtu, atje në Arabi Saudite, sot e u e gjallat për paska prunë autostrada në Shqipëllë të është, kanë me thonë. Edhe të dashurit e mi, vënojmë kërkes kompanija në fjallë, thëtë duhet komunës me në boni zgjidhje. Ose me i largu gjenozët prej atuit, edhe me caktu një lokacion tri gjenozëve, varezave, ose me drejtu në kohën këtje të rka. E me i largu kohën këtje të rka, po kushtu me cindra miliona dolar. Atëherë komuna konsultuat me hoxalar, ati ishit, edhe ata binë vendim për interesin e përgjëshum lejuat me i qilë varezat, me i transferu ku format në një vend tjetër. Edhe fillon të dashur të mi, edhe mohët në men gjenozja e funi që u varros në atë varez para 30 vjetë ka qenë i gjallë i ri 20 vjeqarë, i cili ka qenë gjallë hastreti. Edhe i kanë fillu pëj matë vjetërve, e kanë fillu pëj gjenozëve matë vjetëra, varëve më të vjetra, mi largu, tha, dykun i rakeqe, dykun eshtrat e kalbër, deri sa kemi orë të vëri i fundit, i cili u varos para 30 vjetë. Kure kemi qelë, tha, vërën, i cili u varos para 30 vjetë, djali 3, që fini i barë, tha, së këthuti e ke la me detergentin më të furt. Erë e bukur dhe erë e mirë. E kemi qelë, tha, gjenozën, rrasë që frekë ka ndohë në Arabi Saudite, tha thuti që është duke flejt. A të gjithë e dinin se këtë djallë është i filonit. Në të kërë, baba i ti 60 vjeqarë ka qenë. Tash 90 vjetë plak edhe të njëjtë në kojë, fort. Edhe besimtari Allahut. E dyko është për të afer me e kanë ditë, ka thonë kështë djallë i filonit. Edhe të dashët e mi e kanë thirë, baba, hajde shehe, djallë, thot edhe njëherë. Kure ka po, ka thonë, baba, plak. Falendoj Allahun, i cili më ka mundësu me po djallin tim, pas 30 vjetës, gjenazë prapë. Edhe pëtën të gjithë, u manitë, s'ho mundësi me i rezistu kohës, do duaj këj varë mu bosha hi e pluën, do duaj këtë gjenazë mu shkri në pluënin e dhaut, si ka mundësi kjo? Tha, ka mundësi, tha, o, bitë mi, ka mundësi, tha, si këto fuqi Allahut, tha dhe t'jali jem 20 vjeqar, tha, kur, tha, nuk e ka vanu namazin. As një namaz, tha, prej moshës 10 vjeqare, tha, e deri 20 vjetë prej namaz shpirti, tha, kur, tha, nuk ka mujt me gjetët e zoni, e aj më konë sofin e dytë, po gjithmonë sofin e parë. Aj gjithmonë me kur andur, tha, ka ne t'jali jem, tha, po Allah e ka shpërbly, Allah, tha, në gjenet ta këna me pëtemi. E kështu ndodhë dhe zë të dashu, me besimtar, cilët i rrinë gati namazit, kurse me cilët jem dëmbel, dhe për tacë, flasëm për gjithësi, ndodhë në zërët e dashu që, para se me shtinë dhe gjenazën më u kolbë gjenazja, dhe me ardhera, një katun mësë me mujtë me nejtë aty pare.
sepse nuk jemi hakikat besimtar. E Allahu Gjelle Gjelali umet si loj shambuj, dëshiron me nabo me dhije, o umet i pejgamberit sallallahu aleyhi sallem, ju keni vendos një kontrat me siuve dhe zëtit, e është namazi, garantus i islamit tuaj është namazi, a i cilja dërzan i imanit tuaj, i fjallis la ilaha illallah Muhammedur Resulullah është namazi, prandaj rigati namazit, rinko namazit, mësoj familjen me bo namaz, mësoj fëmit me bo namaz, mësoj të gjithë nipat dhe mbesat për namaz, se nuk ka rrugdalje tjetër, gjithë këtë lovin botë është, mu për shkak se e zoni po thirët pjesën më të modhët botës, po sa po respektuat kjo e zan, sa po ndëgjohet kjo e zan, sa po vënat më praktik kjo e zan, jetë vëzët e dashu me fulli vetë, anë ditën e kiametit sot na po flasëm, anë ditën e kiametit ka me full gjamia, ka me full shkolla, ka me full shpia, ka me full rruga, ma dje ka me full gjimtyr të tua, ka me full edhe ka me dëshmu se a ke qenë pre atyne që ke respektu këtë zanë, apo ke qenë pre atyne që ke po hajgara me këtë zanë, se cili ka hise në këtë fjali, vëllaj edhe unë që po flasë kam hise, vëllaj edhe ju që po më dëgjani e po më shikani, edhe të tjerë që po më dëgjani e nuk po më shikojnë, kanë hise, se kini thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, kërkush me zërë që ka është i mu ba musliman, pa me qefin i ba musliman, e nuk kini qare pa ba namaz, nuk kini qare pa ba namaz, nëse dëni me shku në gjennetin e Allah, Allah i ka vënu këto ligje, neve nuk në atakon tjetër, në ta me i respektu, e mu si imami juaj, më takon me ju për cilë dhe me ju kumtu, sepse kam obligim, se nesër kur dalin për Allah, të kusht më slip logari për e meje, për logarin e tine të akëthën gjishtin, vetit, mi thonë, unë i kam fajtë, se nuk kam dëgju dhe nuk kam respektu, nuk ka vanë, pej tashit me njësë, me bëbe, Allah, Allah, këm gabu që si më falë, dhe i tash, tash du mu këthy, Allah, ti falë, mirë po më struj, atë nesër e pas nesër, se si shtët populli e kaluar a i takon historis, e ardhëmja vetëm zëti e dinamun është i me nëzom, kurse e jotja është tash, tash që këj moment është i joti, kur gjë ma shumë ti edhe unë nuk kemi, Allah e dinë mas mirë të e kullu kauli ha dhe stagfirullah li, o le kum o lisa i rel mu'minine, o lë muslimin, fë stagfiruhu innehu hu el gafuru rrahim, kërkoni falja dhe pëndohni ta Allahu se Allahu falë, dhe ju dën juve shumë, madje ma shumë se ju që e dëni vetë vetën tuaj, fëmite tuaj dhe pasurin tuaj që keni fitu me halal, insha Allahu ta'ala. Alhamdulillahi, Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udhwana illa ala dhalimin. U salli, u sallim ala khejri khalkillahi, ajma'in, nëbijina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi, ajma'in, ila jumiddin. Para se me përfundu, prap duha që ju tregoj edhe diçka tjetër. Atë shumë kemi me ju tregu këti populli dhe këti gjemati dhe këti mileti, se është nuk përna mjaftojnë kohët, nuk përna mjaftojnë këto qastë dhe këto termine që i kemi. Në ishë Jugoslavi, të dashur të mi, ka ndodhë në kohën e kryministrit ishë Jugoslav, a i ka qenë Bosnjak, Gjemal Bedici, keni një për ta me siguri. Une nuk e kom rri, po gjeneratot më të vjetra e din kush kështë. Ka ndodhë një fatkeci në njërën prej minjerave në Bosne. Edhe ato në minjerë kanë qenë 300 minatorë. 303 minatorë. 300 musliman, 3 kanë qenë shkije. U shemë, minjera i kanë zonë këti ka mytë. Edhe po fatkeci, do më thonë, shtetënore. Kër u bosh fatkeci shtetënore, është do është ata me indzjerë, ato gjenoze, masanej, edhe me i varrës, edhe normal, ato ka prezentu. Hua gjami a folë gjenozen, edhe ka prezentu popi për ata tre shkije që ju në konë ato. Edhe familjartë e të gjithëve. Kur po vinë delegacioni shtetë në orë i Shqikoslavë në atë ku, për me dhonë lëmë të mirën e fundit, familjartë e ty në tre shkijive tha, i ngreshin flëkt, i bëshin tha kokës për muri, bëshin bërtima, piskoma, halakoma, ku ta dijune, tha, a musliman tha veç qajshin, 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 tha asë një zonë. Edhe po thot, tha i delegacioni kryesu, shtetë nuri i marshaltitës, tha, sovet, bre, tha, në për muslimonë që në mytë, tha, këtë tragedi, tha, vëlla, 300, tha, 300 familjarë, tha, zonës ju njët, e këta tre, tha, shkijë, tha, që që vajtujnë, tha, këta, e pevesin muftina, soj ku, rejsul ulemat, Sarajevës, tha, e pse kjo, kështu, pse ka ndodhë, tha,
Kjo ndodh për shkak thotë se feja neve na mëson mu pajtu me caktimin e Zotit. Na shqetësohemi dhe i dhënohemi, por e dimi një ditë se kena mu taku. E për çata këta i besojnë fjalës Zotit, këta të mitë i besojnë fjalës Zotit se kena muri në gjallë. Kurse këta tut, i ka thonë, këta tut, ta s'besojnë që kanë me doni ditë para Zotit. As kanë mu taku, që që këta menojnë që që të këtu kërë punë. E pat më obeti, vëlloj, tha të të me po mazi, tha të të me po halo mazi, tha se masë zbesojnë, tha të të me po halo, halo mazi. Pra ndaj vëzër të dashur, feja jonë është feja modhe, feja disciplines, feja punës, feja ndërshmeris, feja dignitetit, feja dëvëqmeris. Allahu na mësoftë ja rabbi, me kuptu këtë feja, me punu si mba sësoj feja, dhe me vdekë me këtë feja, dhe mu në gjallë me këtë feja, dhe në gjenet vetë me këtë feja duhet me hi. Ska mundësi tjetër me hi, përvecë me fjallin e bukur, La ilaha illallah, Muhammedur Resulullah. Të dashur të mi në qashtin e revistës e ditur islami sa arrova me tregu, pasi që e mura e pash një tem e cila është vërtet aktuale. Pse? Ju e dini sa thëshe thëmet kanë full për Sultan Sulejman Kanunin. Ma dje është bodha i filmi i njuhur që shumica fatkecisht jenë duke për cilë edhe du të me ditë sa e film falco. Film që s'ka të bëj me realitetin. Film i degeneruar, film i cili është kundër vlerave njerëzore, mos flasu për vlera islame, që nuk ka të bëj me realitetin. E këtu, vëllezër të dashur, është një paraqitje, do të thotë, shkencore, edhe amanetin e fundit që e jep Sultan Sulejmani Kanuni, i cili nuk një historia botënore, njëri ma mendjepret, ma inteligent, ma luftarak, dhe më i mëshirë shumë për njerëzës se Sultan Sulejmani, i cili ka qenë njëri për atyri cili i ka mbajt vjenën e sot me të rëthume për tre mujë dit. Për tre mujë dit. Po përshak shijave të Iranit është detyru me u të rjek mënyrë taktike, strategike. Pra ndaj është mirë mi lexu vllaznik të sene, se aj që lexan, aj nuk humbë, aj nuk tretë. Kush tretët, kush humbët, kush mashtruhet, aj që lis lexan. Pse? Aj ku të njën, ola kanë thonë qështu. Qka që e ola qështu këshin thonë? Saj nuk menan për të unës vetë, aj nuk shep për të unës vetë. Pra ndaj unë e deshërej që gjemati jem, bukon gjemati lexueshëm, i shkolluar dhe i denitet shumë dhe i moral shumë sa ka mundësi. Allahu dhul gjelalet din masmirti, falimderit shumë vëmendje, Zoti ju ndëroft, dhe të njëjtë në kohë gjunahet, më këfur ja u boft, të metat ja u mbuloft, familjet ja u ruajt, dhe pasurin ja u siguroft me halal, dhe të njëjtë në kohë të smutë e juj, Allahu i shëroft, ja Rabbel Alemin, e të vdekrit e juj në lullat gjennetit, Allahu i rahatoft. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين ا بثرني كاميتنا بوازدوي مالو هايتاش